Demokratët nuk të rriqen nga kërkesa e tyre për ta parë në burg kreun e bashkisë Durrës, Vangjush Dako. Nga foltorja e Selis Blu, deputeti Ervin Saljani i kërkoi prokurorisë arrestimin e menjëhershëm të Vangjush Dakos, duke pretenduar se ai po prish provat që sipas tij e inkriminojnë direkt në manipulimin e zgjedhjeve elektorale në Durrës. Vangjush Dako duhet arrestohet me njëherë dhe pavones. Çdo ditë në liri, ai shkatron dhe manipulon provat, manipulon dëshmitar, i ndihmuar plotësisht nga kryeministri Edi Rama. Deputeti demokrat tha se ka prova të plota e të pakundërshtueshme që gjenden në dosjen 339 të prokurorisë e që sipas tij faktojnë lidhjen e Dakos me bandën e Avdylajve në funksion të kapjes së zgjedhjeve, si dhe përfitimeve korruptive në favor të personave të inkriminuar. Përgjimet e dosjes 339, një prej cilave daton në shkurt të vitit 2017, provuan se Vangjush Dako ka qenë komunikim të vazhdueshëm me trafikantët ndërkombëtar të drogës para, gjatë dhe pas zgjedhjeve. Dosja 339 që çon në burg Vangjush Dakon faktoi se nga marrveshja me krimin Edi Rama përfitoi vota, bëri presion kriminal mbi votuesit, krijoi pabarazi mes kandidatëve në zgjedhje, lejoi praninë e kriminalëve në qendrat e votimit, përdori para të pista në zgjedhje. Kjo provohet kur një antar i bandës i kërkon Vangjush Dakos të ndërhyjë për të larguar FNSH-n. Kjo e faktuar edhe për publikun nëpërmjet përgjimeve të bëra nga prokuroria. Krimi merr fuqizimin e mëtejshëm ekonomik si pasojë e marrjes së punëve dhe shërbimeve publike, siç ka ndodhur në të vërtetë në Durrës. Ne e kemi pyetur kryebashkiakun dhe ai nuk është përgjigjur. Për Partinë Demokratike, nëse nuk ndëshkohet krimi elektoral, nuk mund të shpresohet për zhvillime normale në Shqipëri. Në Shqipëri nuk ka për të pasur as drejtësi, as luftë kundër krimit dhe as një zhvillim normal politik pa u ndëshkuar krimi elektoral që mban në këmbë dhe mban në pushtet, pushtetin dhe qeverinë ilegjitime të Edi Ramës.